Ju përshëndes së gjithëve, ky është ditari i pasdites në A2CN, do të jemi së bashku gjatë orëve në vazhdim. Unë jam Bruna Çifligu dhe do ta nisim me ngjarjen e rëndë që ka tronditur sot mbar opinionin publiku. Një 19 vjeçare është arrestuar nga policia e Durrësit e dyshuar se ka vrarë me armë zjarri të atin e saj, 49 vjeç, të cilin më pas e kishte varrosur në borrin e banesës. Familjarët e tjerë kishin denoncuar 49 vjeçarin para 10 ditësh si të zhdukur. Motivi i këtij krimi dyshohet se është bërë tentativa e timës për të fejuar vajzën për kundër dëshirës së saj. Për më tepër detaj kemi në lidhje të drejtë për drejtë nga Shana Vlashi kolegun Arment Pire për të na dhënë më shumë detaj lidhur me këtë ngjarje. Të rëmend Arment, të përshëndes. Edhe një herë për të ndërtuar së bashku të gjithë dinamikën e kësaj ngjarje, të paktën me aq sa dihet deri më tani sipas të dhënave të policisë. Atëherë, kronologjia e ngjarjes nis të paktën 10 apo 12 ditë më parë, kur djali i viktimës Plum Meta denoncoi të atin për të humbur tashmë në policinë e Durrësit, duke qenë se ai prej disa kohësh nuk ishte paraqitur në shtëpi, dhe nga këtu nisën kërkimet nga ana e policisë së Durrësit, dhe jo vetëm, duke pyetur dhe familjar, por dhe banorët e zonës për ndodhjen e tij. Vetëm gjatë ditës së sotme është bërë mundur identifikimi i trupit të viktimës, i cili ka mbetur i vrarë pas disa të shtëna me armë zjarri, ku autoria e dyshuar mendohet se është e bija e tij, Hygerta Meta, por nuk përjashtohen pistat e tjera të hetimit, ku edhe vetë policia po heton përsa i përket bashkëpunimit në këtë krim të rëndë. Nga pyetjet e para, nga ato cilat policia ka marrë në pyetje në dëshmi familjarët, ka qenë vetë 19 vjeçarja që ka rrëfyer pas disa tentativash mënyrën e krimit dhe arsyet si pasaj që kanë çuar të vrasë të atin 49 vjeçar. Bëhet fjalë për konfliktet vazhdueshme në familjen e tyre, një tentativë fejese pa dëshirën e saj, por nga ana tjetër dhe një dhunë fizike dhe psikologjike sipas 19 vjeçares që jati ushtonte në familjen. Ka qenë vetë vajza e cila e ka pranuar, e ka pohuar që e ka vrarë ajo vetë të atin e saj 10-12 ditë më përpara? Pranimi është bërë nga ana e 19 vjeçares sipas burimeve jo zyrtare nga ana e policisë, duke qenë se policia është ende në hetim të ngjarjes, por vazhdimisht vjen në banesën e familjes Meta për të bërë verifikime apo kontrolle të ndryshme. Edhe pak minuta më parë ka qenë një flot policie, një patrull policie prezente pranë familjes Meta, cilët janë ende duke u pyetur, një pjesë e tyre ende janë duke u pyetur në komisariatin, në një nga komisariatet e Durrësit, përsa i përket dëshmive, dhe të gjithë familjarët janë duke u pyetur. E vetme që ka pranuar autorsin ka qenë pikërisht 19 vjeçarja pas disa dëshmive apo pyetjeve të marra nga ana e policisë së shtetit. Nuk dihet nëse në trupin e viktimës kanë gjetur shenja apo gjurmë të 19 vjeçares, duke qenë se arma e krimit nuk është gjendur, ku aty mund të analizohen gjurmët balistike apo se çfarë ka ndodhur realisht, për bërë të mundur lidhjen pra zyrtarisht midis viktimës dhe vajzës së tij, e cila dyshohet se është autore. Por ajo çfarë është deri më tani publike, të paktën nga ana e policisë, është vetë 19 vjeçare që ka pranuar të marrë autorsinë e ngjarjes, duke mos dhënë emra apo mos duke mos treguar nëse ka pasur apo jo bashkëpunëtor. Megjithatë, janë disa kamera sigurie që burime jo zyrtare nga policia bëjnë me dije se është filmuar një person mashkull i cili ka dalë nga automjeti i 49 vjeçarit, automjeti i cili është marrë nga fshati Shën Vlash dhe është parkuar, pozicionuar në brendësitë të qytetit të Durrësit pranë një zone të plazhit. Këto janë ndryshimet e para dhe pohetohet nëse 19 vjeçarja, vajza e vogël e familjes, ka bashkëpunuar në këtë krim me një prej vëllezërve, ndonëse një prej vëllezërve të tjerë denoncojnë në polici humbjen e të jatit, apo në mos vajza ka patur një lidhje tjetër, marrëdhënie me një person tjetër, cili ka ndihmuar në këtë ngjarje të rëndë. Megjithatë, janë dyshimet e para, ato të cilat edhe vetë policia po heton, por deri tani pretenca zyrtare apo ajo finale nuk është bërë, duke qenë se të gjithë familjarët, antarët e familjes Meta, janë ende duke u marrë në pyetje. Vajza e cila ka pranuar krimin, dy vëllezrit, nën apo ashtu. Edhe një pyetje lidhur me këtë të fundit, pasi nëse ka informacion, nëse ka bërë dëshminë e saj dhe nëse ka rrjedhur diçka, le të themi, nëse keni mundur të mësoni diçka nga burimet e policisë, pasi mendoj se është e rëndësishme deponimi që mund të ketë bërë nëna.
ende nuk ka nga ana e nënës nuk ka ende një dëshmi zyrtare apo të rrjedhë nga ana e policisë së Durrësit. E vetmja gjë që mund të bëhet me dije janë dëshmitë që kanë dhënë familjarët, vllai i viktimës, po ashtu krushku i viktimës, të afërm të tjerë cilët gjatë paraditës kanë qenë në vendngjarje, duke treguar se Plum Meta nuk ishte një person agresor, nuk ishte një person i dhunshëm, nuk ka tentuar asnjëherë të ushtrojë dhunë verbale apo fizike ndaj familjarëve të tij, ndërkohë që të njëjtën gjë pranojnë edhe për vajzën e cila nuk kanë hije dyshimi se ajo mund të ketë kryer një vrasje kaq të rëndë dhe aq më tepër sa i përket natyrës së saj sociale dhe psikologjike për sa i përket ndërmarrjes së një akti kaq të rëndë. Ndërkohë, të vetmit familjarë që ne mund të shohim të paktën duke qenë se na është kërkuar edhe nga vllai i viktimës për të larguar një pjesë e mediave përtej zonës afër të shtëpisë, të paktën banesa e vllait të viktimës kanë hapur dyert e mortit për të pritur disa prej familjarëve. Është ky, si thua, është vetëm lëvizje që ne mund të arrim të shohim në fshatin Shënvlash, ndërkohë që tek banesa ku ka ndodhur, mendohet se ka ndodhur krimi. Po, edhe një detaj të fundit, Arment. Vajza ka pranuar, le të themi, autorsinë e vrasjes së babait të saj. Për sa i përket armës, nuk ka treguar për armën? Arma ende nuk është gjetur, është atëherë, ka dy dëshmi kontradiktore. Një dëshmi është se vajza e ka hedhur armën në det, pranë pistës Iliria, ndërkohë që një dëshmi tjetër ka qenë pikërisht ky kanal i pozicionuar në afërsitë të banesës së familjes Meta, ku padyshim nga kontrollet që kanë bërë dhe vetë policia nuk është gjendur, të paktën nuk është marrë si vend ngjarje ku mund të jetë hedhur arma, kështu që po kontrollohet ende se ku është hedhur apo është fshehur arma e krimit. Në dyja rastet as ende në pistën në det nuk ka një le të themi përgjigje nëse gjendet apo ajo aty arma, ndërkohë që është përjashtuar të paktën deri më tani që arma të jetë fshehur pranë banesës, ashtu siç edhe vajza vet deklaroi në dy deklaratat e saj se e ka hedhur pranë një kanali pranë banesës së saj. Padyshim do të jetë arma e cila mund të japi më tepër detaje aty ku mund të jenë gjurmë balistike, padyshim, por dhe për të parë nëse ka apo jo bashkëpunëtor të tjerë në këtë ngjarje. Bëhet me dije paraprakisht që viktima kishte shenja të një litari në mënyrë të lidhur, por ende nuk konfirmohen. Pra janë gjitha. Po, ndërkaq Arment ka një informacion të fundit nga forcat e policisë, arma është gjetur konkretisht në një zonë moçalore. Nuk dihet saktësisht, megjithatë kjo mbetet për të parë nëse është afër banesës apo diku më larg banesës. Pra arma është gjetur. Gjatë minutave që flasim së bashku ka një informacion të fundit nga forcat e policisë që arma që dyshohet se vajza të ketë vrarë babain e saj është gjetur. Megjithatë këto janë informacione të cilat do të konfirmohen edhe gjatë minutave dhe orëve në vazhdim. Arment Piret, falenderoj shumë për gjitha detajet që na përcolle në këtë lidhje të drejtë për drejtë nga Shëna Vlashi i Durrësit në këtë ngjarje të rëndë që ka shokuar sot jo vetëm banorët e fshatit, por krejt mbar opinionin publiku, një 19 vjeçare